Dy meshkuj janë arrestuar në Zubin Potok me dyshimin se kanë kryer krime lufte kundër popullatës civile shqiptare në rajonin e Mitrovicës në vitin 1999, në të cilin u vran 23 civil shqiptar, njoftoi policia e Kosovës. Zyra e prokurorit special të Kosovës njoftoi se 2 persona me një iniciale MJ dhe MB u arrestuan me dyshim se kanë kryer krime lufte kundër popullatës civile dhe se ata u ndaluan deri në 48 orë. Avukati Miloš Delević tha se prokuroria tashmë ka paraqitur një kërkesë për të mbajtur një seancë dëgjimore për të përcaktuar ndalimin e 2 serbëve nga Zubin Potoku. Zyra për Kosovë dhe Metohi njoftoi se ndalimi 5 serbëve në Zubin Potok për një intervistë informative në Prishtinë është një akt tjetër për represioni kundër popullatës serbe në atë komunë. Zyra vlerëson se bëhet fjalë për presionin e ri nga regjimi i Prishtinës mbi serbët në komunën e Zubin Potokut, i cili sipas tyre pësoi prishjes së pajisshme të shtëpisave të serbëve në liçenin e Gazivodës. Lista serbe njoftoi se arrestimi dhe ndalimi i 2 serbëve në Zubin Potok është i pabazuar dhe i papërfaqëson një vazhdim të presionit të tmerrshëm mbi popullin serb nga regjimi i Albin Kurtit në Ibarski Kollashin. Lista serbe kërkoi nga përfaqësuesi ndërkombëtar pjesëmarrje më aktive në procedurat kundër serbëve, me vlerësimin se numri i arrestimeve për krime lufte është i paparë në kohën e fundit. Nën kryetari i listës serbe Dalibor Jeftić theksoi lidhur me veprimet e fundit të kontrollit të besimtarëve që erdhën për të festuar lavdinë e manastirit në Prizren se sjellja e regjimit aktual të Albin Kurtit në Prishtinë ndaj serbëve synon t'i freksojë ata që serbët që jetojnë në territorin e Kosovës të largohen dhe ata që vinë për të vizituar vendet e shenjta të braktisin atë. Jeftić tha gjithashtu si vizita pa paralajmëruar të dërguarit special të Bashkisë Evropiane për dialogun Peter Sorensen në Prishtinë është një mesazh se Kurti vazhdon të abuzojë me institucionet për të shtypur popullin serb. Gjykata themelore në Prishtinë dënoi Shaqir Lutfijen me 10 vjet burgim në një vendim të shkallës së dytë për vepër penale të krimeve të luftës kundër popullatës civile. Gjykata themelore në Prishtinë e dënoi Shaqir Lutfijen me 11 nëntor të vitit të kaluar në shkallën e parë, gjithashtu me 10 vjet burgim për vepër penale të krimeve të luftës kundër popullatës civile. Gjykata e Apelit e rrezoi atë vendim me 23 qershor dhe ktheu çështjen në gjykim me shpjegimin se vendimi i shkallës së parë gjeti shkelje të rëndësishme të procedurës penale dhe shpjegimeve të pamjaftueshme të fakteve kyçe. Presidentja në detyrë e Kosovës Albulena Haxhiu bisedoi sot me komandantin e komandës së Aleancës në Napoli, admiralin Gjergj Vitkov, rreth situatës së sigurisë në Kosovë dhe rajon. Haxhiu deklaroi në Facebook se Vitkov diskutoi me bashkëpunimin e institucioneve të Kosovës me KFOR-in si dhe rëndësinë e koordinimit të rregullt me NATO-n. Ajo theksoi se orientimi euroatlantik i Kosovës është i pakthyeshëm dhe se antarësimi në NATO mbetet një nga qëllimet strategjik të vendit. Ministri francez për Europën Benjamin Haddad vizitoi gjithashtu manastirin e Graçanicës gjatë qëndrimit të tij në Kosovë, një vizitë madhështore në manastirin ortodoks të Graçanicës, një nga vendet kyçe të kulturës dhe historisë së serbëve të Kosovës që pasqyron karakterin multietnik të vendit, shkroi Haddad në një postim në rrjetin social X. Haddad u takua gjithashtu edhe me kryetarin e komunës së Graçanicës Novak Zhivić. Më parë në Prishtinë pati takime të ndara ku bisedoi me kryeministrin e Kosovës në mandatin teknik Albin Kurtin dhe ministrin e punëve të jashtme në mandatin teknik Glauk Konjufca. Mot me diell dhe ngrohtë edhe nesër me erë të doptë mesatare nga lindja, temperatura më ulët e mëngjesi do të jetë nga 12 deri në 19, kurse ajo më e larta nga 31 deri në 35 gradë dhe për 7 ditët e ardhshëm deri me 5 gusht do të jetë me diell dhe gjithnjë me nxehtë me një temperaturë maksimale nga 34 deri në 40 gradë Celsius.